konferenca e fundit për mediat e kryeministrit Rama para pushimeve, sikur më parë ishte në shenjën e ekonomisë. Një befasi për publikun e një risi personale për kryeministrin që siç dihet nuk i ka pasion shifrat. Megjithatë, për rreth 2 orë kryeministri foli për rritje ekonomike me shifra, duke konkluduar si sukses performancën ekonomike të qeverisë. Leximi i shifrave është një art më vete që politika e përvetson e para. E në fakt, kryeministri i lexoi të gjitha shifrat si rritje në raport me vitin e mëparshëm. 2.82% kundrejt tremurit të parë të 2014-s është një shifër mjaft, domethënëse, dhe ne vazhdojmë të besojmë se deri në fund vitit do të jemi përsëri brenda objektivit të përcaktuar në program dhe do të jemi fare pranë ose plotësisht tek rritja 3%. E nga ana tjetër, njoftoi nisjen e atij që e quajti operacion kundër informalitetit. Lufta kundër informalitetit do të jetë kryefjala e gjithë 300 ditësh tjetër, meqë po e ndajmë 300 ditësh. Do të jetë kryefjala, sepse ne duam të ulim taksat. Dhe për të ulur taksat, në radhë parë duhet të sigurojmë që baza e tatim paguzve të zgjerohet në mënyrë të ndjeshme dhe të gjithë të paguajnë atë që ju takon. Pastaj të ulim taksat për gjithë. Po nëse rezultatet e shifrave kanë qenë të kënaqshme, përse vallë duhet ndërmarrë një operacion që nënkupton një situatë emergjence? Përgjigja është e thjeshtë. Kryeministri e paraqiti gotën gjysmë plot dhe nuk i tha publikut se të gjitha shifrat ishin në ulje në raport me ambicjet e shpallura nga vetë qeveria për ekonominë e këtij viti. Çfarë kishte parashikuar qeveria 6 muaj më parë? Në fund të janarit 2015, Ministria e Ekonomisë i dërgonte Komisionit Evropian parashikimet zyrtare, programin e reformës ekonomike 2015-2017, i sapo miratuar nga Këshilli i Ministrave. Kështu, qeveria parashikonte një rritje ambicioze ekonomike prej 3% në vitin 2015, 4% në vitin 2016 dhe 4.5% në vitin 2017. 6 muaj më vonë, kryeministri u shfaqi i sigurt për rritjen e parashikuar në janar. Ne vazhdojmë të besojmë se deri në fund vitit do të jemi përsëri brenda objektivit të përcaktuar në program dhe do të jemi fare pranë ose plotësisht tek rritja 3%. Por që të nesërmen, kryeministri na tregoi një tjetër realitet me shifra, të cilat i kishte firmosur vetë. Në mbledhjen e qeverisë, kishte miratuar një rishikim me ulje nga parashikimet për 3 vitet e ardhshme. Në vendimin për miratimin e kuadrit makroekonomik e fiskal të rishikuar për periudhën 2016-2018, ose e thënë thjesht parashikimi i rritjes ekonomike për 3 vitet e ardhshme, qeveria i kishte korrigjuar me ulje pritshmëritë e saj ekonomike. Në tabelën krahasuese, mund të shohim se si në 6 muaj në shifra, kryeministri parashikon një ulje të rritjes ekonomike për vitin 2015, ndryshe nga entuziazmi një ditë më parë në konferencën me mediat, qeveria parashikonte një ulje nga 3 në 2.7%. Për vitin 2016 nga 4, parashikimi ulej në 3.4% dhe në vitin 2017 nga 4.5, qeveria e ulte pritshmërinë e rritjes ekonomike në 4%. Në të njëjtin dokument, qeveria parashikon edhe një rritje të mëtejshme të borxhit publik. Nëse një ditë para firmosjes së këtij vendimi kryeministri foli për ulje të borxhit, për 6 muajin e parë të këtij viti, tregusi i borxhit është 9.70%, 69.9%. Dhe nëse do të përjashtojmë ndikimin e detyrimit pravëmbetura të shlyera gjatë 2015-s dhe efektin e kursit këmbimit që është jashtë kontrollit të qeverisë, kemi një ulje të borxhit 9.69%, pra 68.2%. Kjo
për gjithë ata që i bien zurnave të shifrave tërësisht të fryra dhe thelbësisht të manipulura kur flasin për borxhin. Të nesërmen, firmosi parashikimin për rritje të tij deri në fund të vitit. Kështu, sipas këtij dokumenti zyrtar, borxhi publik në fund të vitit 2015 parashikohet të kap një rekord absolut prej 72.2% për të ulur më pak në vitin e më pasëm në 71.3%. Por sidoqoftë, tavanin mbi 70%, qeveria parashikon ta ruaj të paktën edhe vitin e ardhshëm. Duke mirë kuptuar qasjen e vështirë të kryeministrit me shifrat, ky ndryshim i fortë i tyre nga e thëna në një konferencë mediatike tek firma zyrtare si kryeministër në më pak se 24 orë, e lë pak dyshime se ky mund të jetë një lapsus i pafajshëm i kryeministrit të vendit. Për më tepër që përtej shifrave, dikur në opozitë zoti Rama kritikonte me të drejtë demokratët që e çuan borxhin në 62.2% në vitin 2012. E para rritja e borxhit nuk ka sjell as rritje ekonomike, nuk ka sjell as punësim dhe e dyta, rritja e borxhit ka prodhuar një gjendje që sot është alarmante. Ne do të fillojmë më njëherë bashkëpunimin me FMN-n, do të fillojmë më njëherë bashkëpunimin me Sipërmarrjen dhe do të fillojmë më njëherë një punë për ristrukturimin e borxhit. Shifrat krahasuese të borxhit me qeverinë e mëparshme tregojnë se qeveria Rama ka një mbipërdorim të borxhit, tek i cili duket e pamundur mbështetja për një rritje ekonomike, edhe duke konsideruar ndikimin e krizës greke. Vetë guvernatori i Bankës së Shqipërisë duket në sinkron me shifrat e parashikimeve të qeverisë e jo me entuziazmin verbal të kryeministrit. Këshilli mbikëqyrës vlerëson se gjysma e dytë e vitit do të shënoj rritme më të ngadalta rritje si pasojë ndikimit të mundshëm negativ të ngjarjeve në Greqi. Megjithatë, marrëveshja e arritur në muajin korrik 2015 është piknisje për normalizimin e situatës në vendin fqinj. Për rjedhim, efektet më të mundshme në Shqipëri do të përqendrohen në rënien e përkohshme të aktivitetit tregtar dhe të remitancave, pa cënuar stabilitetin financiar dhe aktivitetin e sistemit bankar dhe financiar. Performanca fiskale dhe reduktimi i borxhit janë dy kushtet e bashkëpunimit me Fondin Monetar Ndërkombëtar, të cilin qeveria e mburri që në krye të mandatit të saj si garant për realizimin e premtimeve ekonomike. Por ajo që dominoi ishte performanca e dobët, arsyeja për të cilën zyrtarët e fondit u larguan në shtator të vitit të kaluar nga Shqipëria pa një marrëveshje. Përfaqësuesi rezident i Fondit Monetar Ndërkombëtar në Tiranë e konfirmoi këtë në një intervistë për ekranin e Top Channel, një ditë pas ligjëratës dy orëshe të kryeministrit për performancën ekonomike të qeverisë. During 2015 revenues have... Gjatë këtij viti, ardhurat kanë rënë në mënyrë thelbësore nga pritshmëritë dhe plani. Në këtë pikë për të kompletuar nënshkrimin e marrëveshjes, ne diskutuam me qeverinë për masa në krahun e taksave të cilat do të mbyllin gropën. Por qeveria vendosi të punojë një herë në drejtim të administrimit përpara se të angazhohet në diskutime për politika të reja taksash, çka në gjykimin tim është një rrugë e përshtatshme. Edhe kjo gropë e ka tashmë një shifër zyrtare të publikuar nga vetë Ministria e Financave. Bëhet fjalë për 16.3 miliard lekë, të cilat i mungojnë buxhetit të shtetit sipas parashikimit të fillim vitit. Cilat janë shkaqet? Sërish përfaqësuesi i FMN-s i identifikon qartë. Some of the reasons Disa nga arsyet reflektojnë faktorë të jashtëm si rënë e çmimit të naftës, interesat apo dhe inflacioni ulët, por disa të tjera lidhen me zbatimin e ligjit të rregullave tatimore. Pra, ka një problem administrimi. Taksat nuk janë aq të ulta në Shqipëri, por performanca e ardhurave nuk është e fortë. Me këtë përshkrim, është i kuptueshëm hezitimi i fondit për një tjetër marrëveshje me qeverinë. Ai ishte vallë presioni i FMN-s që nxiti kryeministrin të shkundej për situatën ekonomike të vendit? Pyetja është retorike, por nga ana tjetër ministri i financave
deklaroi se kjo ndërhyrje u përgatit që në nëntor të vitit të kaluar. Është hartuar nga Ministria e Financave në nëntor të vitit të kaluar dhe ka dashur gjithë kohën e vetë për të konsultuar me të gjitha grupet e interesit dhe për të gjetur hapësirën dhe kohën më të voliqme për të dalë në skenë. Të mos harrojmë që në këto dy vite që kanë kaluar, kemi shlyer detyrimet ndaj biznesit, kemi përmirësuar dukshëm klimën me biznesin në marrëdhënie me ta, pavarësisht nga niveli i taksave. Një arsye e partikuluar mund të jenë zgjedhjet vendore dhe rezultatet e tyre, ndërsa presioni për shkak të marrëveshjes me FMN-n solli ndërmarrjen e dy veprimeve të menjëhershme nga qeveria. Së pari rishikimi i buxhetit pa zhurmë përmes një akti normativ, duke ulur shpenzimet pikërisht në nivelin e gropës së krijuar nga mosmbledhja e ardhurave në 16.3 miliard lekë. Buxheti i rishikuar nëpërmjet aktit normativ ka shkurtuar fondet për infrastrukturën rrugore me 8.2% dhe ato për transportin detar me 45%, bën të ditur Revista Ekonomike Monitor. Këto shkurtime që lidhen direkt me infrastrukturën nuk e kufizojnë ndikimin negativ vetëm në mosrealizimin e projekteve, por ka rrezik të rikthejnë sërish borxhet e qeverisë ndaj kompanive të ndërtimit të rrugëve, sqaron revista në fjalë. Sipas Monitor, buxheti i Ministrisë së Transportit është shkurtuar me 12%. Fondi i transportit është zvogëluar me 1.7 miliard lekë, fondet për ujë dhe kanalizime janë shkurtuar me 17% dhe fondet për transportin detar janë shkurtuar me 45%. Hapi i dytë ishte shpallja e një operacioni kundër informalitetit. Kur kërkonte një mandat si kryeministër, Zoti Rama premtonte rritjet e ekonomisë, edhe pse duke i paqartë për rrugën se si do ta arrinte. Ne nuk do rrisim as taksë. Me gjithëdeshë pyetje përgjigje, ne nuk do të rrisim taksë. Po si do mbahet shteti, Zoti Rama? Na thoni si do e bëni këtë? Po themi gjithkohës. Po ç'i po ç'po thua se gjë? Sa tani, keni llogaritur sa kushton kjo? Mo të lutem shumë, patjetër që kemi llogaritur. Sa kushton? Po sa shumë sigurt janë të gjitha kalkuluar. Në buxhetin e këtij viti. Bëni zgjidhjen dhe sa del. Sa është kostoja, marrim buxhetin hipotetik këtij viti 4 miliardë dollar. Sa është kostoja e gjithë këtyre uljeve në këtë buxhet? Pjesa ekonomike është pjesa juaj më jo realiste fare. Pa problem. Është komplet nastradineske, do ja marr mandit modelin. Sa rëndësi shifra termin? Funksionon modeli. Se sot ja. Edhe modelim në shëndet. Edhe më pak sa ngjitur modeli sudës. Ka rrosh të kuptove. Piramidë pa sa. Edhe do taksoj më pak. Edhe do shpenzoj më shumë. Nuk bëhen të dyja. E sa po mori detyrën dy vite më parë, kryeministri dhe qeveria e tij nisën punën me artikulime të koordinuara publike se sa e rëndë ishte gjendja ekonomike e trashëguar nga demokratët. 4 tetorin e 2013-s, kur sapo kishin marrë në dorë financat e vendit, ministrat Cani dhe Ahmetaj e përshkruan tragjike situatën ekonomike, duke motivuar edhe aktin normativ që thellonte borxhin dhe marrveshjen e huas me FMN-n, në thelb të së cilës borxhi do të lahej me borxh. Situata është e rëndë, po edhe nuk është aq e rëndë. Në fakt situata është e rëndë. Nuk ju thash që është e pa përballueshme. Është e përballueshme. Situata është kaq e vështirë sa që në qoftë se qeveria do ri dhe nuk do bëj asgjë, vendi në më pak se një vit ndalon së funksionuari ekonomikisht. Madje evazioni fiskal ishte plaga që u identifikua që në fillim nga sektori i tatimeve, që nisi në tetor të 2013-s, një fushat edhe mediatike për ndërgjegjësimin e qytetarëve për marrjen e kuponit tatimor. Na vërë 5 milion dolar që i mungojnë buxhetit shtetit. Skema shumë e qartë, ditë të them vetëm që kontroli vazhdon. Ne dyshojmë se skema është akoma dhe me gjërë, por që administratat tatimore të javës tjetër kur të raportoj, në moment që raportojmë për shifra dhe për arritje, do raportojmë dhe për evazionin e gjetur, sepse nuk është vetëm Tirana dhe nuk është vetëm skema e TVSH-s, po janë disa skema të tjera që ne për dy javë kemi arritur të konstatojmë. 2 vjet më vonë, drejtoria e tatimeve i raporton Ministrisë së Financave se evazioni në vend është në masën rreth 35%. Në mungesë të ardhurave të duhura, tatimet kanë dërguar një raport pranë Ministrisë së Financave ku shpjegojnë se çfarë po ndodh në vend.
Duke ju referuar këtij raporti, revista ekonomike Monitor nxjerr në pah nivelin e evazionit dhe skemat e përdorura. Sipas tatimeve, ndër problemet më serioze me cilat përballet administrata është evazioni dhe mashtrimi fiskal. Ato i pranojnë se evazioni fiskal është i vështirë për të matur, por pavarësisht shifrave, e sigur dhe e pamohueshme thuhet në raport, është që në vendin tonë ai mbetet i lartë, duke theksuar vlerësimet se në Shqipëri ai kalon nivelin 30-35%. Por edhe vetë qeveria e ka matur tashmë informalitetin, duke e parë situatën në terren. Rreth 1/3 e bizneseve që ushtrojnë veprimtari tregtare në territorin e vendit tonë, ose nuk janë fare të regjistruar, ose nuk kanë fare kasa fiskale, ose kasat fiskale ekzistojnë si orendi pa vlerë që nuk përdoren në shkelje të rënd, të drejt për drejt të ligjit po e po, por dhe në vjedhje të hapur të qytetarit dhe të konsumatorit. Ndërsa në total, mbi 50% e bizneseve pothuajse nuk japin asnjë kupon. Pyetja që qeveria nuk i ka dhënë përgjigje është se përse është lejuar një evazion i tillë në këto përmasa. Opozita i gjen arsyet tek paaftësia e qeverisë. Asnjë fajtor, asnjë kallëzim për 160 milion dollar të vjedhur. Kjo është gropa më e madhe financiare, e cila është shkaktuar kryesisht nga kontrabanda me mallrat e aksizës, në veçanti me cigaren dhe naftën. Por Edi Rama nuk foli dhe nuk flet për këtë krim, sepse kontrabandistët janë pjesë e oligarkisë financiare dhe politike që ka marrë peng zhvillimin e vendit. Nuk i kap aksioni këta. Kap koçën aksioni? Më thuaj më pak. Sjell aksioni, sjell vetëm dështimin. Dhe unë do i kërkoja fondit monetar ta vëzhgoj këtë operacion. Se ky do jetë operacioni i goditjes përfundimtare të ekonomisë. Mbyllni për një moment sytë dhe mendoni çfarë ndërtoi kjo qeveri në 600 ditë. Nuk realizoi asnjë nga qëndrimet e premtimeve të tij, por që të gjitha u treguan mashtrime. Nuk është e zoja t'u tregoj ju asgjë tjetër të ndërtuar përveç 3-4 shatërvanëve. Kullën falike në Korçë, mballomën dhe livadhin në kryeministri. Por nuk është vetëm opozita që e mendon kështu. Partneri i qeverisës Ilir Meta, në një intervistë për Albania Daily News, më datën 5 gusht, nuk e shikon as pak me optimizëm situatën ekonomike, madje mendon se ka vend për një rishikim të modelit ekonomik. Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore po bëjnë një punë të mirë, por në këtë rast, flas si ekonomist, kemi nevojë për një sistem fiskal dhe politika më të zgjuara dhe efikase. Taksat e vendosura nuk po nxisin mjaftueshëm zhvillimin ekonomik dhe krijimin e vendeve të reja të punës. Ne duhet të bëjmë më shumë, duhet të eksplorojmë çdo mundësi dhe të jemi më strategjik në përcaktimin e zonave dhe fushave të investimeve. Alodimi i Metës për të ndryshuar modelin e taksimit nga taks progresive në taks të sheshtë e bashkon me qëndrimin e opozitës që dje në qeverisje e ka përdorur vetë si formë taksimi. A do të reflektoj vall kryeministri mbi modelin e taksës progresive? Për momentin, duket i fokusuar tek operacioni kundër informalitetit, me shpresën që t'i jap rezultatet e duhura deri në tetor, atëherë kur FMN do të rikthehet për të vendosur nëse do të ketë apo jo një marrëveshje tjetër me qeverinë. Ky është një operacion që do mbrojë konsumatorin në shumë dimensione. Ky aksion mbron çdo qytetar që teksa paguam për çdo mall dhe shërbim që blen, duhet sigurohet që paratë që ai jep për shtetin të kalojnë realisht te shteti. Kjo bëhet e thjeshtë vetëm duke u siguruar që për çdo produkt apo shërbim që paguajmë të marrim në këmbim një kupon tatimor. Presioni për performancën e dobët duket vërtet i madh, edhe këtë herë, ndryshe nga tetori i 2013-s, tatimet po mbështeten nga vetë qeveria. E kush tha që po nënshtrove të voglin, nuk e nënshtruar dhe të madhin. Operacioni kundër informalitetit ka këtë qëllim dhe kryeministri Rama kërkon që të mos shihen hile në këtë mes. Ai bashkë me drejtorin e tatimeve u ul në një prej kafeneve të qytetit për të dhënë mesazhin e radhës. E gjithë përpjekja për ta përshkruar këtë operacion historik si një operacion kundër të vegjelve është
një përpjekje sa ignorante, aq edhe hileqare, ose dyja bashkë, sepse në fakt, duke marrë kuponin tatimor, ne mbyllim shtegun për evazionin e të mëdhenjve. Ndërsa Ministri i Ekonomisë u shfaq në një market, po në kryeqytet. Sipas të dhënave operative të kasave fiskale, të kompanive të kasave fiskale, nëse deri më para një jave shisnin gati 200 kasa në muaj, sot ka raste që shesin edhe 300 kasa në ditë. Qytetarët dhe mediat po e mirëpresin me të drejtë këtë betejë kundër informalitetit, ndërsa që penat e mbyllur po dominojnë dukshëm edhe në qendër të Tiranës, si shenjë nivelit kokëfort të evazionit, jo shumë larg zyrave të qeverisë. Drejtoria e Tatimeve dhe Ministria e Ekonomisë u shfaqën hermetike ndaj kërkesës së ABC News për situatën dhe operacionin e ri me ndjeshmëri të lartë publike. E vetmja gjë e qartë duken masat që do të merren ndaj bizneseve. Masat do të jenë drastike. Kush për shembull do të gjendet pa kasë fiskale, do t'i bëhet sekuestrimi total i të gjithë mallit. Herën e parë. Herën e dytë, pastaj do shkoj edhe si mall fizik, personal, në gjykatë për ndjekje penale. Nuk ka rrugë tjetër. Të gjithëve na kujtohet aksioni operacion për pagesat e energjisë elektrike. Rezultatet e kënaqshme të argëtimeve nuk u përkthyen në përmirësim shërbimi për konsumatorët dhe mungesat e theksuara të energjisë elektrike këtë sezon turistik, sidomos në zonat bregdetare, treguan se performanca e qeverisë nuk ju përgjigj në të njëjtin nivel aksionit që ndërmorin ndaj debitorëve të energjisë. Përpasoj, duke e përshëndetur këtë betejë të re kundër informalitetit, dilemat e pashmangshme janë: a doja dalë të shmangë selektivitetin dhe a do të prekë edhe vetë përgjegjësit që kanë lejuar informalitetin të lulëzoj edhe në qendër të Tiranës në këto dy vite? Këto pikpyetje, por edhe ardhmja ekonomike e vendit, ngrihen nga ekspertët e ekonomisë dhe vetë biznesi. Nuk do vajt vetëm nga qeveria. Aksioni mund të jetë një aksion përkoshëm, ose mund të jetë një reform. Edhe nëse do kemi reform, vajt nga edhe individit, edhe përgjësi individit. Nëse kemi një person që ka një dyqan edhe a i thot që, okej, ka një aksion. On do fshihem për 2 muaj, ose do bëjmë më pak punë për 2 muaj dhe do shpresoj për 2 muaj aksioni do kaloj, atëherë nuk do kemi reform. Përveç frymës bashkëpunuese, dhoma amerikane e tregtisë fton qeverinë të jetë drejt në këto operacion dhe të mos bëjë përjashtime. Për këto zoti Crawford sjell mesazhin e pronarit të marketit në lagjen e tij. Nuk është antari Thomas, por ai tha që mirë, kur të shkosh në media, thuaj që të ketë domethënë situata që nuk pagojnë gjithë, ose gjithë ose asnjë, sepse përndryshe nuk është fair. Besoj që mos realizimi të ardhurave është një nga arsyet kryesore që e lançuan fillimin e këtij aksioni, e këtij veprimi anti-informalitet, që natyrisht nuk është thjesht anti-informalitet, por duhet shoqërohet edhe me gjitha ato aksione që kanë bënë me anti-korrupsionin, anti-klientelizmin, ose shumë elemente të tjera anti të kësaj natyre që frenojnë informalitetin. Ai mblodhi këshillin e biznesit për ta këshilluar dhe jo për t'u këshilluar. Pra që këtu nuk kemi të bëjmë as me reform, as me përmirësim të menaxhimit, as me masat të cilat do të krijojnë qëndrueshmëri në sistem, por kemi vetëm një zhurmë për të justifikuar ato ulje drastike që ju bë buxheti të ardhur prej gati 23 miliardë lekësh. Kështu që kjo është një zhurmë për të justifikuar paaftësinë e qeverisë dhe nuk pritet asnjë rezultat nga ky aksion. Ka probleme të mëdha për sa i përket vjedhjes së taksave, funksionimit të sistemit dogaror, por problemet janë më thellë. Duhet parë se cila është ajo paketë fiskale, nëse duhet jetë ajo ose duhet të ndryshohet. Për cilën dhoma britanike ka qenë gjithmonë në favor të relaksimit pra të paketës fiskale dhe përsëri që ndroi pasaj.
unë përgjithsisht jam njëri i pakënaqur. Me veten, me ju, me pronarët tuaj. Vjen keq që kjo bëhet edhe një arsye për të bërë pyetje të tilla. Gjithë s'ka pyetje të fajshme, pyetjet janë gjithë pa fajshme. Ky na qen nga një operacion ku prap do ta han të varfrit, ndërkohë që të varfrit asnjëherë ngrën dhe as nuk do ta han as në rast. Ha një kile domate në ditë, se ky është konsumi, besoj, real, apo ha gjysë kile. Në qofë se han gjysë kile domate, atëherë ka rënë konsumi. Po në qofë se domatet i këshim parashikuar një kile domate 100 lek. Dhe ne e hëngrëm i kile domate. Por çmimi doli 50 lek dhe ne e hëngrëm përsëri një kile domate. Por ka rënë konsumi, themi, sepse ka rënë çmimet, jo se ka rënë konsumi, se barku ka marrë të njëjtën gjë. Kështu që dhe kjo çështja e çmimeve duhet futur në debat, në analizë të tjera, por nuk po i hy në detaje kësaj. Shkoni në Belgjik edhe shikojeni në Bruksel, me që juve të gjithë i referoni Brukselit më shumë se unë. Shkoni në Bruksel, merrni një akullore edhe shikojeni nëse ikni po s'ju dhan kupon, a ju kapin ju, apo kapin ato që ju do t'ju marrë legët pa kupon. Keni një pamje shumë çuditshme, shumë çuditshme për këto konferencat. I përfituroni si sportelet e Sudës apo të Xhaferit, ku jep një dhe merr dy. Jam shumë i dëshiruar që çdo njëri nga ju në fund t'i gëzohet suksesit dhe mos i bjerë kokës me grushta që u kap duke bërë pazar me Pjetër Mustakuqin. Ata që janë më të vjetër t'i shpjegojnë më të rinjve kush ishte Pjetër Mustakuqi. Faleminderit. Nuk është e zoja t'u tregoj ju as gjë tjetër të ndërtuar përveç 3-4 shatërvanve, kullën falike në Korçë, mballomën dhe livadhin në kryeministri.